Sıram. Përshëndetje dhe ju më falënderit të rështesë. Atëherë, zotri Gërbishi, na tregoni se a jeni të kënaqur me vendimin e gjykatës për Goran Sanishiqin, të dënuarin për vrasjen e 13 civilëve shqiptarë. Do t'ju themi të drejtën, kjo për ne familjarëve vetëm është një dritë fontoneve, për ndryshe nuk jemi të kënaqur as pak, sepse kjo është edhe një vrasje për streti, si me thonë, njëherë na kanë vrarë ata gjatë luftës, ky me shokët e tina, që nuk është i vetëm, s'dyti herë i kanë marrë kufomat edhe na i kanë zhdu, i kanë qonë batajnicë, 18 vite kemi pritë për i varrosin e tyne, ta është për streti për na vrasin me drejtësin të cilin, në fatë keqësisht, drejtësia jonë që ka në ende me ligjet e ish Jugoslavis, kjo fatkeqësia me e mollë e drejtësin të olë kosovare. Qartë, po, zotë Regeru, Gërbesh, nga tregoni gjithashtu edhe si kujtoni ato ditë kur ndodhën vrasjet, si ndodhi dhe si...